Ta mbyllin Big Brother. Statusi i Big Brotherit nga Endemol thot është një emision ku, po ta them me fjalë shqip. Përfaqësohen gjitha kategorit sociale, tipologjia e çdo lloj kategorie sociale dhe ku do të fitoj absolutisht jo ai që do bëj manipulimin më të madh ose është më i zotit bëj kombinime bla bla, po do fitoj ai që përfaqëson një vlerë e cila do të bëhet trend në shoqërinë që vjen. Këtë e ke në statusin e Big Brotherit që po. Big Brother vërtet. Tani, nëse ne vim dhe adaptojmë të Big Brother për kushtet që jemi ne, unë nuk jam dakord. Se unë them që ne duhet marrim një model të evropian dhe ta imponojmë si evropian. Robert. Për bërë një hap më para. Jo ta marrim ta deformojmë vim okay, ne do japim se njerëzit u këto. Ne do i tregojmë publikut shqiptar çfarë është ti je qytetar, se po duam të integrojmë në Evropë dhe Robert, publiku shqiptar e ka vlerësuar se çfarë është ti je qytetar, sepse Kristi është edhe në finale. Po, jo nuk fola për Kristin, vjen shumë keq që e përmend. Unë thash Big Brotheri jo, është ky dhe duhet fitoj qytetaria, tjetër, ajo më provokoi këtë mendim. Kristi mund të jetë shembulli ideal i asaj që ne shembulli qytetarisë ne duhet kemi në të ardhmen, por shqiptarët e kanë vlerësuar këtë gjë. Patjetër. Çdo qoftë aty, absolutisht jo, po them për Kristin, thash nuk duhet të flas për Kristin. Principi është shumë i rëndësishëm të respektohet në këtë rast. Që të, ne duam një model. Unë jam prind dhe si prind absolutisht dëgjoj nga ekrani televizorit për fëmijën tim të bëhet ky lloj morali ku fiton njëri që është njëri pastor. Ne nuk do të them seriozisht e kam këtë. Unë kam një familje për cilën jam krenar dhe dua pikërisht të sjell të frymën e familjes time dhe mundësisht të influencoj për këtë gjë. E kuptova Roberto dhe se dhe mesazha shumë të mira, po më duket se kjo ishte edhe një tentativë jotja për të marrë kohën televizive Sabianit. Po s'ka gjë që na ndalon ne të dëgjojmë këngën e Sabianit. Sabian të ftoj në skenë se mua më futën gjunjë në këmbë. Si shtepotizëm. Po li më futën në skenë.